mëngjes, po do të ishim shumë. Mëngjes. Më hapu shtarak. Fakultor pak pse? Jemi komplet në dispozicion sot. Wow, po sot neve duhet na kishin lënë pushim. Sot? Ose si do ikim në shtëpi ne fukarit? Po ti rrinj një herë bëj emision, pastaj ke smet për të ikur në shtëpi. Çfarë do bësh? Po mendoj se emisionin e bëj për ditë, po zakonisht kur bëran emisionin, edhe në mbledhje. Po. Po sot ska shtëpi fare. Sot do ta shtym. Ja, do të shtuqet këtu sot. Do ta shtym mbledhjen. Ja, ti që kemi falë. Nëse ikin në orën 1 për shkakun, do ikesh në 3 në 4, deri atëherë janë hapur besoj. Shumë mirë, mos. Jo, jo, do rrihet sot Zelenski. Do të fler këtu sot. E mirë, dhe ne, do fleka Zelenski të nesë, flem ne të ne. Do vi dhe miti sot. Vjen dhe miti. Kush është miti? Miti mas. Se di miti në... Miti mas vetëm për Zelenski. Kush, moj? Moj sa miti. Sa je bërë sa miti? Sa miti? Sa miti ka arë që dje, apo do vi sot? Sot është sa miti. Sot është sa miti. Sot është sa miti. Asti jeni me këto data, që vë. E o zotin mas. Po Zelenski e përse vjen para dhe jo ditën e sa miti? Po se është ndryshe. Ua, sa të zhuar jo kanë për sotin. Faleminderit shumë, faleminderit kolegëve që më iluminonin. Hap derën e mitit. Po, po le të themi që sot do të ketë një mobilizim, ëh. Do jenë pothuajse shumica e rrugëve kështu të bllokuara. Ka thënë që dje pas dite. Po, që dje pas dite. Po mirë, dje pas dite duhet se. Çu. Gati. Kështu si pa. Jo kështu, kështu. Jo kështu. Jo, kështu. Jem në rregull, pse do fillojmë? Na shef njëri neve që e bëjmë këtë? Ja. Na shofi njëri? Na pa Rusia, po uluni, uluni si. Na, 3, 4. Hajde. Mos u sli. Si ajo. Unë bëra pasare. Merit me. Romina që ka mirë shumë merit. Mirë. E bëm detyrë, le të themi që ja ku jemi. Kam lind për ushtri o zemër, kam lind për pasarela çat. Mirë se erdhe Volodymyr Zelenski, të kemi sjellë një pasarel sot që të para kaloi për para të. Tani ai pastaj ka një gjë Romina, në mos u ndje keq, se dhe ai nga bota e filmit direkt në UDE. Shef, kam shpresë për të bërë një komandant të ushtrisë ukrainase. Po, dhe do të thonë ata. Ty e sigur do të të lënë që të kontrollosh dronët. Pa tjetër. Do të fluturosh dronët. Pa, pa. Shtrima do të shki, do të... Dhe shtrije dorën, dhe shtrije dorën. A duhet, a është kusht më stimi gjuhës, apo? Jo, me shpirit, po shqiptja, ndë në njojmë, ka problem. Ty e ty e kolaj, kolaj, dronë, lëviz, fluturo. Ma po vetëm, vetëm dronë, qokë shqyqyrë, mos të uesi. Ja, ja, aty të problem tjetër, aty në hapë luft tjetër pasaj nga ty teritori të gjithë së shpërës. Pashe njërës, pashe, pashe, këtë do në botë. Ja, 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 ja. Pashe, pashe, bëdhe ti për mua, Romina, se unë jam shumë. Pashe, ku do në botë. Shko sa bukur të gjohë më unë tek Romina. Zërin të figurë Romina, së shte me ku. Po sepse je ti, në fakt, tek ne të dyje, zërin dërgjegjes. O, aja, oke. Pra, ndërgjegja jonë ka një zë. Oke. Këtu në të emision, dhe i zë je ti. Po, në dublonë. Këna petë gjithë thotë. Ate, faleminderit, unë përlargojmë, vazhdojmë. Je për ndërjetim, kam shumë besim të këtë dy por, të shojmë videot për video. Ka pa një rej. Po. Komplet. Po. Se ishte dhe shumë. Njerëzit jam. Njerëzit e din që unë, jam kundër. Jo, nuk është e vërtetë. Nuk jam kundër. Sa më vonë? Si njeri më lejohet të kem pak frikë. Jo se jam kundër. Më falë, edhe ata që janë tashmë prindër kanë pasur frikë. Edhe kanë frikë akoma. Kanë pasur, se frika ta njënë ku me gushtin. Po, por që kanë pasur. Ska, ashtë më tepër që të quna dhe kanë pak të vështirë të ndërmarin hapa të rëndësishme. Po, që të vështirë kanë, vështirësin e kanë nëna, që vështirësi ka quna. Jo, këta kanë vështirë të marin hapin. Për shumë, si shtu ati që përtoj? Po, përtoj. Është e i hapi, është e i hapi për atë detaj në vogël. Shumë i vogël. Detaj shumë i vogël në pak. Se bëm pak i harron për shumë në një. Tua, ja se, ku t'i gjohëm. Do jesh në moment reflektimi në ato momente. Në kapshim, bukur. Dhe shim pas 9 muajsh. Po, shifemi. Pra ndaj thash, është një detaj shumë i vogël që, qovë se se ke mëndin e mbërë mirë. A i bën diferencë. Bën diferencë, se thonë gjithë punë është ajo. E disë shpuna si a i sëja, me apostrof. Nuk, snuk. Snuk, nuk snuk. Êshtë sështë. Ishte sishte. Një tek, një klak e vëmëllit. E shikom, ajo... Jeni shumë qarë, kolegë. Ajo të fikë dirë. U morën vesh, për një apostrof dhe që ti se vë, tha... Fjalla ashtu, bët ashtu. Bët ashtu këshumë. Ashtu bët.
titujt. Ashtu po si, aha. Tituj, tituj, tituj. Probleme me drejtsin, Luizeli publikon videon duke ngarë një makinë policie. Kanë qarkulluar shumë lajme këtë ditë, pra, për një gjyqë tashmë e ka të hapër Luizeli. Mhm. Dhe lajmet, gjithmonë duke u bazuar tek lajmet dhe tek portalet, që ai mund të rrezikojë deri në 4 vite burg. Po, bëhet fjalë për një dokument gjatë kohës që ka qenë avokat, një dokument të falsifikuar. Ka pasur një zyrë. Një zyrë notarie, po. Edhe... Si s'ka qenë avokat. Më falë, se kështu e lexova, se the unë isha në më dyshe, kishte një zyrë në... Po, notarie. Notarie, po. Notarizon. Në ndjes, ndjes, ndjes. Gjithë fansa të Luisit më falë, që nuk e kam fiksuar këtë detaj, kërkojnë ndjes publike. Më falë, më falë, më falë. Aji e ka dhënë një mesaj, duke ngarë një makinë policie, pra, ky mesaj më tjetë një mesaj i koduar. Jo, ishte shumë i qartë. E ka shumë ka dhënë deklaratën, për shumë, dhe ka shumë që ka shumë. E ka ngarë veti, ka thënë policit, rikë tuti, ti gjumë, ti jam deklaratën. Po, policit ka kërku foto. A i ka filluar tani nga cmonë në rjetë, për shumë, dhe thotë që në periudën kër unë kisha borgje. Po, s'kam borgje. E, pra, s'kam më. Në periudën kër unë kisha probleme. Ishte këtë gjithë gjë e shkuar, pra, i tashmë nuk kas probleme me ligjë. Morali, futuni në Big Brother, më barojnë borgjët, probleme me ligjë. Jo për gjithë, jo. Jo për gjithë, a i është një rasë shumë... Kua, kua, kua. A i është një rasë shumë i veçantë i këti fenomeni. Jo të gjithë mund të kenë jetën e prallave që tashmë Luizit i ka takuar, pa diskutim me meritat e ti, absolutisht. Theksoje. Efeksojmë se në më thënë. Ti di, ti di. Efeksojmë që mos nga presin rrugën me kur ti kim për në shpi. Edhe sot, do thonë pas të e bënë atentat. Edhe sot, po. Këshu që... Jo, ishte shumë i qartë. Me merita dhe ti, pa tjetër. Bërë një ironia, një talje, do me thënë. Për gjithë ju që jeni marrë me mua, ka probleme do futet në burë, ka rezikon 4 vite burë. Të ande, unë janë vetë shteti, janë vetë policia dhe drejtësia bashkë. Dhe ë Unë e bestoj. Nuk e bëdë diskutim. Ja shteti, ja medanja. Duhet bëj denoncim duke marrë Luizin telefon. Luiz, duhet bëj një denoncim. Jo, jo, për zotin, tani është më e lehtë që të marrësh drejtorit e policisë të hapin telefonin, se sa Luizi. Jo, po kjo, kjo e dyta është pak po e sigur. Po, pra, po. Gjise si, do më thonë, nuk e dim se si do vazhdoj kjo sagë. Më pëlqejnë që këtë djalë luan, hedh kunja, tërhiqet, bën këtë jetën publike. E ka kapë të Chelsin. Po, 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 po. Ka filluar tashmë, njëri publik. Bën edhe këto fotot me personazhet, me këngëtarët në Kosovë. Foto e fundit ka qenë me Nora Strefin, si duket kanë hedhur dyshime për një bashkëpunim. Dhe foto e fundit që është e freskët, ishte me Art Gashin dhe Mirdonin. Po. Bashkëpunim tjetër. Bashkëpunim tjetër, bukur do ishte që ti shikonim ose. Edhe Ardi kishte shkruar që ne të tre si njerëz të mirë dhe mirëdhone. Po. Edhe ndërkohë njerëzit e tjerë thonin që kush nuk do donte të ishte pjesë në atë tavolinë ose në atë sallë, sepse do të ketë pasur vetëm të qeshur. Edhe unë doja. Po, sigurt. Do doni ti? Gjithë, po, po, unë madje po të më ftojnë që tani hipim makinën. Po, që e në këto pyetje? Që ta një hipi makines dhe nisem direkt. Se Ardin e njo ka shumë komfar, nuk më ka pësit për që i një poshtë të në momenti. Po, ka qënë me Luizi në shtethjesht. Ani do të fejtë të përgjigja i kur është me Luizi. Ja, nuk ka problem. Ardi të përshëndes, në base së është numëri jota i, në base dhe është, për gjithës e si të përshëndes, në kërë kove të vjetra. Më sumer me vogët qira, e tani takoj Luizi në vërrit meret a i. Vërrit meret me mua. Nuk kam ishte, dikur në ishte. Dava që Rosi do thot a i të mere mu me këtë. Mere me Bjond. Me ti ke qënë dikur Bjond, po Tani mund themi që pa. Vazhdojmë okay, të gjithë i radhës. Vetë veti unë arëmben, Luizim. Arëmbeu. Luizim rëmben zhjohë. Meritonit ja ka qefi me ty. Roza këshilon Sara Karajn. Është momenti të trezosh ujrat. Më përqenë si e lezon të Romina. Sara Karajn. I dash një thengë. Saga në mëtëse në të vëzë, që ditë uratet. Po që... Po, Sara K. Sara K, po. Shumë gjinafshe kanë lënë ashtu. S'ka gjë më mbiemër, e ka inicial mbiemër. Sara G dhe Sara K. Okej, më i dakord. Bora Sh. Jo, shumë mirë është. Bora shumë mirë është, për shumë. Rej Bukur. Edhe Romina Bukur. Po, Sara K. Bukur, bukur. Bukur, po, Sara. Nuk e kam me bë, nuk i njës apë nësë. Kreve, po. Kreve. A, gjete. Tani, që ka ndodhur? Meritoni ka filluja ka hedhë syrin Sarës? Jo, aji se hedhë syrin kështu. Dësyt? Aji nuk e hejsh syrin, mërta hedhër.
Meritoni thjesht dihet natyra, kam përshtypjen që një natyrë si meritoni që është aq flirtuese edhe që do aq shumë t'i bëj femrat për vete, ajo mënyra se si ka ai në komunikim është e pashmangshme që ai mos ta ketë këtë pjesë të përditshmërisë së tij. Dhe harron që jeton në të njëjtën shtëpi me Ilnisën. Harron është një detaj i vogël. Edhe fakt ashtu i tha vajzës se po e pash që po e komentonte Rikja në një moment. Dhe kur ishte Sara aty, kishte thënë që po ti ke Ilnisën, kishte thënë Rikja diçka aty, ua, me thashë theme zotin. Jo për gjë, po ko për muhabet. Kot, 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 nuk e se bëjmë ne ndonjëherë, po. Edhe i kishte thënë që pa, jo është për loj, qa nuse, se kam nuse Ilnisën, është për loj. Kua, kua, kua. Po mirë tani, ai unë mendoj që edhe ai do bëj lojën e vet tani pak. Një si gurë këtu, një gurë atje, një qik tu, qik atje, një zëngë sot, një zëngë nesër, një ndarje pas nesër. Ndarje pas nesër, po të lutem, mos i thuaj këto, se prekim djenjat e njerëzve që na shohin. Okej. Okay. Se nuk duhet të hapim fjalë sikur çiftet ndahen për lojë, se duhet të jemi pak më sentimental. Po unë kisha fjalën në kuadrin e lojës. Në kuadrin e lojës, po. Ata do bashkohen në primin tjetër. Kjo është e sigurt. Ah, kjo po. Aha, por ata ne lutem jo, ne jemi pro dashuris, lutem. Jam dakord shumë. Paqe dhe dashuri. Po. Jam shumë dakord. Bëj pak rumina. Un them që do bëhet një lojë shumë e fortë me Sarën dhe Meritonin. Do bëhet një lojë shumë e fortë. Do bëhet një lojë. Po. Një lojë shumë e fortë. Një trinom brenda Big Brother. Bizha ti kapi merr e nxjerr të gjithë. Gjithsesi, për mendimin tim, personal, kjo mund të ketë qënë dhe mund të jetë një ndër skenat më të shëmtuar që mund të ketë ndodhë në njëherë një grup vajzash dhe një djalë vetëm, shumë respekt për Julin, po ishte pjesë e aty me gocët. Thashe themnajës. Po, të gjitha gocët që i thonë një gocët tjetër, shko më futu ti brënda në mes të qiftit, shko më cëtë ai të shikon, po ai të shikon ty, nuk e se, e kupton ti, se po të futesh ti në mes të atyre, mund të ndodhi që ai nuk e do atë me të vërtet, por i ka sytë ty. Futu binamin për qaj, ti mërës për gjetë dhe pas e lëshorë. E pra, është kjo gjë që ndoshta në jetën jashtë që ata e konceptojnë, mund të ndodhi që mblidhe një grup gocash dhe nxisin një gocë tjetër për të qenë mes një çifti. Mos ndoshta. Po është e shëmtuar. Shumë e shëmtuar. Mos ndoshta hedhim një hipotezë. Mos ndoshta Sara ka hyrë vetëm për këtë punë? Jo, jo. Sara nuk ka bërë asnjë veprim. Kanë qenë gocat e tjera që e kanë shtyrë. Unë nuk mendoj që ka ndonjë vajzë. Unë dua shumë që të mendoj. Sara nuk e ka një personalitet të saj që ajo të thotë jo, ç'pun kam unë me këtë që po më thoni ju? Unë nuk e kam parë se çka ka thënë Sara, nuk e njoh. Dhe ajo thotë, unë mendoj që çdo vajzë ndoshta mund ta thoshte këtë gjë që nëse mua më etiketojnë si një vajzë që hyn mes çifteve dhe ndaj çifte, do doja më mirë që të dilja, të vazhdoja jetën time këtë anë. Kjo nuk është fajsare se është Meritoni që i thotë skam. Dakor, po themi për vajzën, se si mund të atakohet ajo edhe të thuhet që po kjo është një vajzë që s'bën asgjë tjetër në jetë, thjesht ndan çifte. Gjithsesi në fund faj Meritoni do ngelet. A i ati është, pa, ashtu. As dhe me imë, se si jetë, se si folën dy vajzat, bashkoni, bashkoni titulli tjetër, me këtë paqe, dashuri, mirësi dhe begati që kemi këtu në studio. Ja, një çift që ndarët bukur për shumë. Dashuria e këthyrë në misi, ndarje si kjo e Romeo Beckham, nuk kemi parë asë në filma. Që është këmë, djali po kjo sa o martua, ma? Djali Victorias dhe i David. Dhe i David. Jo vetëm i Victorias. Po kjo sa o martua, ma? A është kjo shumë atua? 5 vite kishte me vajzën në fjallë. Mosha jonë. Se 27 vjeç martohet të Robi Çango. 5 vite kishte me vajzën në fjallë. Edhe tani që undanë, thanë undanë sepse nuk po na ecte më, nuk po shkonte më. Ama, thanë, ne jemi përbetuar të njëri tjetrin, se kanë dhe tatuajit të cilat i lidhin me njëri tjetrin. Ne jemi përbetuar me njëri tjetrin që ne do mbajmë një misi të ngusht, pavarësisht se çfarë lidhjes. Lidhje të tjera ne do kemi një misi shumë të ngushtë dhe do bëhemi shok të ngushtë. Po, është shenjë emancipimi që kur mbaron një lidhje të shndrojnë bashkë. Unë jam pro. Ata mund të kishin rënë shkur, më thoshin që kemi frikë nga lazeri për të hequr tatuazhin. Po. Po. Jam dakord me ty. Edhe e zgjidhnin. Por ç'është kjo misi? Misi e ngushtë. E ngushtë. Ne jemi BFFs. Yeah. Po, dhe kur të takojemi në rrugë do përmendim si ka qenë dikur, kur ne të dy... Ne të dy shkojmë për darkë. Se ka njërës. Jo, jo. Shkove larkë ti... I kim për darkë romantike. Po fa, shkove larkë, po...
Shiko, me njëri që ti ke kaluar një kohë të konsiderueshme vite nga jeta jote, patjetër që ti ke një lloj respekti për këtë njerëzion. Mund të jetë një njerëz i rëndësishëm, po patjetër. Shok të ngushtë. Shok të ngushtë, jo, por njëri që ti mund të takosh, mund t'i flasësh. Bukur. Mund të kesh vazhdo respekt. Hisha të vashin ti pas të e folë për gjithë të misi pas, pas ndarje. So po fundja dilë rëmina parë. Dila vasha vashë. Vetëm u si dilë para planit madhe dhe dilë shumë anë. Vetëm u dola para u zumë. Një blek artistik do t'jetë gjithë. Pa, vashto do t'jetë zemë. Asa e mirë është. Edhe pra, pra, ti e kundra. Kondra. Jo kundra, kondra. Kër një misi të ngusht. Pas lidhjes. Pas ndarjes. Pas, më falë, ndarjes. Aha, mirë, jemi mirë. Po s'ka gjë mirë e kishe dhe ti. Ti e kundra. Po, po. Edhe unë jam kundra. Po ti, bravo. 2-1 s'ka që nuk me intereson që jetë. Zgjohu fitoj, zgjohu fitoj, vazhdojmë. Sa të lutem tani, gjithse si e ju bëni që atë doni, po. Ne e këshu e mëndëm. Ashtu do bëjmë. Si të bësh të lumtur një grua për 60 minuta? Ashtë shumë e thjesht dhe brenda një fragment sekundi. Pikërisht. Po. Ja. Mra pika u zikletosu. Që shki fragmenti sekundit, apo gje e vëndin? Da, ja, që ku ka vëndin? Për veç. Është vetëm një veprim. Ekziston një gjë katror, më falë, me bora, më të lutëm. Ekziston një gjë katror? Është një gjë katror. Se di janë ndrysh. Një gjë katror. Një gjë katror, me ca numra. Po, njëftohën që të bësh vetëm me primin kështu. Oho, e qartë, e qartë, e qartë. Mbaroj lumëturia, aty fillon. Pra ti po thua të dorëzojmë një kartë. Një, dy sa të kesh o bërë, nuk është nevoja. Fundja. Sa më shumë është më mirë. Që është e jotë, jashtë e imja, që është e imja, është e imja. Gja katrore, e është drejtë këmdore. A po ka të drejtë, pa hajtë. Po, po. Si do që tjetë, nuk është ti me format ja e shumë mirë. Pra, për 60 minuta, për 60 minuta i bie që unë t'ja lë 60 minuta në dorë dhe të pendojnë për 60 vjetë. Jo, se tani më kujtojë... Tani më jaftoj 60 minuta. Kjutën, se tani më kujtojë të artitë që bre, që vrapojnë ata tëftuarit atje për 60 sekunda. Ka për që të duash. 60 minuta është e pa mundur për një grua që të bëjë shopping, nëse ti thua që t'ja lejtë karta për 60 minuta. Jo, ajo si e shkon e fut edhe të rejtë gjitha të qërjanë edhe jemi në regullë. Po pra, kjo është rastë me i mirë. Po. Ashtë, po pse dhe mërë të kartën kur i do kesh, për shumë. Jipi ato kesh. Jo, ma kesh, do një transfert. Jipi ato kesh që atë kesh, në i kesh. Edhe i bëjt shopping. Pra, dhe me thëmë, vetëm me shopping bëjt një lumë të rejuve? Jo, jo. A, Romina, ata një, që bëngë shumë materialiste komplet. Vetëm me shopping? Po. Po, vetëm me shopping do bëka i lumë të Romina. Po, shumë mirë. Do t'i gjejmë një djalë të mirë që zotronë një butikë. Dë fakt, të tani që për mendoj, se mua s'më vlen më të them që jo po këshu, jo po ashtu, sonde kam kaluar këtë fazën. Tani pas 10 vitesh mund të them edhe unë që ajo forma drejt këndore. Është të vleshme, këtëm ja, shumë gjitha vajzat me ndojnë njësoj kur vjen puna për shopë. Ti është ka një problem shumë të madhë, që unë nuk e gjej veten për shumë me të njëtë ati ide me shëqit e mija, që atyre ikën stresi kur bëjnë shopping, mua më hipën një stres e kam të pa mundër, më mere mën nga që në vetarë. E, unë s'dalë fare fizikisht, mi afton këtë të të kartë. Bravo, bravo, bravo. Ku i porosit zakonisht në Bielorusi, në Bulgari, në Belgjik, apo këtu në Shqipëri? Po, po, jashtë, jashtë. Jashtë, jashtë, jashtë. Mradhe i më cilësorë. Për këtë arsye sole këtë titullin, apo ka një studim konkret? Jo, s'ka studim fare. Unë është jelë titit. Është e imperirë, personale. Po, po, i bëj temat edhe nga mundje ime. Në base, zhjojmë në mjesë, dhe më si ta bëj një grua të lumë të për 60 minuta. Se po normalisht ajo dije, tani ku do shkojë unë pa MCN? Se, jo përgjë, po... Edhe shumë djetë zhjojëm edhe them, u zhjova pa MCN sot, por me MCN në mundje. Të shkrujt vetë kurizi, se i ke bërë edhe kolonën zanore. Tin, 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 tin. Reje ka bërë, wow, ime brashë. Falemderit, falemderit. Oke, ti do më sërshumë nga kemi. Nesër në këtorë mund të vishë të marrë shlekët, kalujem të titullit tjetër. Nesër në këtorë do vi për këngë që më ke premtuar. 5 regula në qift që të ndiheni të lirë. Ja, tani. Tani në lidzoj. Një pëllidzoj ato të djeta, s'ka gjë.
5 regula në çift. Ja prit një sekondë të lutem. O, per favore, per favore. Po, mos per favor fare ti, nuk ka problem. Ne do të presim. Thjesht nuk duam të lëm pauzë. Jo, e kisha bërë gati, po nuk e di pse më ishte fikur. Thjesht duam të lëm pauzë në transmetim që mos. Kini respekt për veten tuaj. Ah, dhe lë atë të lirë. Pra, nëse ti ke respekt për veten? Po. Po. Ndihen të lirë të dyja palët. Duhet kesh respekt edhe për ato, që ti dai. Vetja ime të respektoj shumë të dy faqe. Po. Puthe dhe unë do në kështu edhe. Qëndro larg kurthit të kënaqësisë. Çfarë është kjo? Ma shpjegoni pak. Kurthi i kënaqësisë. Kënaqësia e partnerit veçanërisht thotë në fillim të marrëdhënies mund të jetë një thikë me dy presa. Nëse ti mendon vetëm për t'i bërë qefin, pra të kënaqësh, vetëm të kënaqësh partnerin. Ah, po do të mendosh se për gjë aty nuk të bën të ndihesh i lirë. Atyre me mendu vetëm për veten quhet egoizëm. Ai jo vetëm për veten, të mbash një balancë. Ah, po ha pra tani. Pra, të lutem. Të mbash një balancë të dyja gjërave. Po, po, po. Edhe ta kënaqësh partnerin, por edhe të kënaqësh dhe veten. Po. Ë? Po. Nesër. U zos hipun kështu. Marrëdhënia duhet të jetë e barabartë. Duhet jetë e barabartë marrëdhënia? Jo, absolutisht jo. Po pse? Kush duhet dominoj sipas teje? Të dominoj vajza? Sepse ajo gjithmonë është kundra. Çdo gjë që ne themi, ajo është kundër, kështu që le ta thotë. Ti kupton që ajo do thotë që ti je mashkulli. Jo, jo, unë presë. Atë se presë se presë, un po po presë. Sigurisht do themi shprehje që ti do të pëlqej. Po se mbaj mend mirë isha vas po ngatroj. Vajzë. Ti jepi një hajde. Si është vajza është qafa? Gruaja. Gruaja është qafa, mashkulli është kokë. Pra ndaj thonë se fqafën, pra. Po. Ja, kështu duhet funksionoj. Pra, do më thonë, ma trego kush duhet jetë në krye? Vajza, vajza. Vajza. Po. Ti se dirte? Jo, jo, jam dakordun, jam dakordun. Zakonisht vajzat janë. Edhe pse bën jo sikur se pranon. Po ne po themi për një marrëdhënie të lirë, për një marrëdhënie të lirë, duhet jetë e barabartë. Pra, unë të them që asë njëri nuk duhet kryesoj, të dy duhet jenë të barabartë e të respektojnë kufit për katës. Sa bukur fola? Shumë bukur fola. Je dakord me mua, apo dhe ti e më rëminim? Do të hedhim direkt në Wikipedia. Jo, ti do të hedhësh TikTok me muzik në Ezelit poshtë. Jo, më duhet edhe një shprej nga Dajua. A, Ramiz Karaeski. Vazhdojmë. O, zoti, ku ke? Mos thuaj po, kur dëshiron të thuash jo. Këto e theme gjithë shefi jo. Gjatë gjithë kohës. Ate e ka tënde në ato. E ka vetën, do më thonë. E ka tënde. Jo, ti tënde mbaje, tënde mbaje. Nuk ka që, se nuk do të betimen të. Ato jo, e ka tënde në ajo. E të për ty, do më thonë. Jo. E ka... Ate e ka tënde. Që ti jemi të qartë. Tënde, mbaje, tënde. Nuk kam dërmë të betimen në të tënde. Që kështë? Leqë a thotë. Edhe ti tënde mbaje. Tënde një e jodë. Majtë e jodë. Po, tani, si ishte, me ndonë... Në arrova për të tjenë rej. Mos thua e po, kur dëshiron të thua shjo. E thota e jo, pra, nuk bën kompromis. Jo, kur është njëri i lirë. Thot qaj i vjen dërmënd. Po. Edhe nësë është e gabuar. Bravo. Kjo është sukses, dhe me thonë. Po. Pra ndaj... Pra ndaj... Kalojmë dhe tjetëri. Pra ndaj... Dhe fundit, gjeni pak ko për vetën tuaj. Të qëndronit të veçuar nga partneri. Po, ma po. Se cili ka hapësirën e vetë, pa tjetër, po. Lërë të rjesë për dje fare. Kur të kemë unë plane, po. Po, kur ka i plane, a i s'duhet këtë plane. I anullonë që të e kuptën të këshë. Mjera i djallë. I ziu. Dhe është dhe këshë. I mjeri i ziu. Se në gjërë që ndodhë. Kush po në ndjek... Ajo shumë i lukë. Kush po në ndjek, Romina bën shaka. Nuk e ka seriosisht. Quna më se mërë të seriosisht. Në këtë moment ishte si me thëmë bardhi zi. Bardhi zi, da, i zi u këtë djallë. I zi u bardhë. Në zinë gjirë. Vazhdojmë të këtitullë i radhës. Vazhdojmë të keshëm, vazhdojmë. O, me horoskopi. Tre shenjë të horoskopi, lexosh gjithë horoskopi. Që nuk e mendojnë dy herë në darjen. Që nuk e mendojnë dy herë në darjen. Dashi, akrepi, shigjetari. Këtu nuk bie shumë dakord. Ne si jemi? Se jam pak tip overthinker për vete. I mbi menduar, si ta themi tani, se na vinë këto fjalë të anglisht, ndihemi në faj. Jo, ma mos ndihem në faj. Ti e ke dhënë kontributin tënd. E dha. Faleminderit. Lutem. O, ç'kemi? Ti e mendon dy herë ndarjen? Kerida, Bora? Në rast të parë mua mos më formë, mos më shajmë.
Kësha ti. Se më shumë kështu si të vogël, ma ti thash lëviz vendi njërë për këtë titull dhe që qëka shenja ime aty. Lëvizë. A, ashtu. Po ti, po, tani, të ty ndarja është koncept lashtësie. Flasim për kohët e lashta, para Krishtit, gjovëzë ti me ndonë ndarjen. Kjo gjithë funksionon të ana jote. Këti, partia jote. Është një mision i dashit që atë shprejnë të këtë kështë. Të këtë me Krisht. Po, është mision. Dhe dashit po pati misionet të tila. Është e vërtet. Kështu që a krepi në base mund tjetë shenja me përshtatshme këtu të këto tre shenja. Po, po, po. E është shigjetari. Që nuk e me ndonë fare. Shigjetari. E është shigjetari. Kemi ashendintëne? Po. Po, që të dyja neve këtu? Pseret ne dhe? Pse ne? A krepi ne di se kam miqë që i kam a krepi. Ne të tre me këta? Ne të tre, po. Asa bura. Shigjetari, okej, okej. Se besoj fare. Titulli tjetë. Është e njëta situatë si që ndodhi dje. Ajo thot titulli tjetër, fundjavë të këndshme dhe ne duhet të akishim njësur me... Mirë se erdhe sot është e hanë, këte ande, po është tjeshtë mërkurë. Jo, ne do thonim, kemi dalë jashtë protokollit sot, sepse po dëgjojmë ditë shtune. Aha, po. Po dalim transmitim ditë shtune. Po. Këtë duhet kishim të thënë në sot. Edhe, e ka një gjithë lezis me thotë edhe ka një këshumë. Lezis, që ta shpjegoja, të shikoj edhe pastaj të... Se është video, wow! Ta rikëthejmë edhe një herë. Edhe unë që jam i fikur ati, automati i rënë komplet. Se kuptove fare, të që nështë. Jo, unë e kuptova, po thjesht nuk dhja që atë toja. E kuptova vetë, unë i bëja do që bëj, po e ma i kuptove. Ja ta shojmë. Ja ta shojmë. Një ditë bukur. Pacë, pacë. Ditë mbarë. Fundja të bukur. Fundja. Aha, po, po. Nesë, nesë. Nesë në të vakë. Në fund të emisionit e ke për të tyrë të bësh edhe njërë qartësimin. Qëfar dite jemi, sot e mërkur, jurojmë një ditë mbarë. Po s'ke fajë se nga që i këshë fundjavë. Sot më thua është dhe muajtë mbarti. Po. Thuaj, muajtë mbarë. Jo, jo, nesër do bëjmë një këshë. U është shkurt. Po. Qa do thua, se arru? O, po, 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 më së gjëmë në katë. Jo, shiko, ne që vuajmë nga migrena, na falen shumë nga këto lapsuset që mund bëjmë edhe. Stilu lapsuset. Sepse migrena është... E kuptoj, po, jo, ka një gjë. Një lojë rëzit. Edhe ne që si jemi migrenë, që ku në ndodhë që të... Jo, ndodhin, ndodhin, po. Shiko, ata që e vuaj njëri më kuptojnë më smiri. Këto e din që ti kur jemi migrenë, të erën sytë, nuk ditë që a fletë, nuk e kemë më të... Du me se në ti dishe me migrenë, dhe du erën sytë, po mos folo gotë që i detyrove dhe ata të regjistë ngrejnë pistin e zërit, se që Po, fundjavë të këndshme. Ta kësiratës dhe thush dhe të premten. Së ta bën zemra. A fusim të videon që mos të lovem? Mirë se u takuam këtë javë. Mirë se u takuam këtë javë. Javë të mbarë do dhë të premten. Po, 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 po. Okej, mirë. Vazhdojmë tani, unë nuk e di, kjo i ftuari i parë, më ka shashtisur me atë që do të regoj sot në emision. Po, nuk e di, ndoshta, kë kemi nga verë ju. Këtu kemi nga verë ju? Po ja, dërsa ta këtë përgjigje të lojë njërë ti. Ndoshta në zonë në Veriut është që tradit loja me kapuqa. Dërsa, ne, jugu e poshtë, do me thënë, Shqipërije mesme e poshtë. Ju luani pa kapuqa. Jo, ne si njojnë farë. Si njëmë një kapuqa. Si lojë. Po, kështë kapuqa, shëleshe? Jo, janë dhe kapuqa. Pra, bëhet me disa lojë gjërash, por... Me gjëra bëtë, apo me qëleshe dhe kapuqa? Në Kosovë, kampionati ka qënë me kapuqa, më lini, më lini. Më një të flasë! Kapuqa lishë. Një kampionat shumë i veçantë. Një kapuqë, do me thëmë. Në Kosovë, që do të na shpjegoj më qartë Abedina Gjia, i cili është edhe muzikanë, por edhe pjesmarës në këto kampionat të rallë, që është zhvilluar në Istokë, plot 38 ekipe pjesmarëse. Pse që është një më të qakejnë? Një më asë që e shumë në regullë, me kapuqat, me këshu që është, me jugu e po është një regullë të ashtë. Nga jugu e po është, theolim e hemisfere. Pra është një lojë shekullore, zonës së Veriut, dhe zhvillohet për 4 vit radhazi në Istog të Pejës në Kosovë, dhe i është një lojë që përket burave, mblidhe në otë dhe luajnë kapuqash. Se si do të funksionoj, se si ka funksionuar lojë. Nuk mundem, nuk mundem.
Do t'a shimni vetëm pas pak që është loja dhe do m'jep një të drejt. Ok. Por, a bedini përveç loj. Përqeu që blidhe mbura luajnë kapuça. Unë mendoj që lojen me kapuça të dashur shikues, në këtë moment që Romina u dorzua, lojen me kapuça të ne shpjegoj më mirë Abedin Haxhiaj, pra, që do ta kemi në Skype. Kështu që mund të kalojmë tek i ftuari radhës. Po të ftuari apo të kalojmë direkt në horoskop me Mende? Kalojmë në horoskop, po, më mirë kalojmë në horoskop, pa shkimi horoskop i themi pas pak në studio. Dashi, ju mund t'jeni në rrugën e duhur për të gjeneruar një burim të ri të ardhurash me ndihmën e dikujt që njihni. Një vizitë në shtëpinë e një të afërmi mund të jetë pjesë e planeve për ditën e sotme. Ndikimet romantike në jetën tuaj do të jenë të forta sot. Demi, hiqni nga mendja të gjithë problemet tuaja dhe përqendroni në përmirësimin e pozicionit tuaj si në shtëpi ashtu edhe mes miq. Dikush mund të ndërhyjë mes dashurisë suaj sot. Personaliteti juaj magnetik dhe i jashtëzakonshëm do të rrëmbej zemra. Binjakët, mundohuni të dilni herët nga zyra dhe të bëni gjëra që ju pëlqejnë vërtet. Kërkoni ndihmën dhe mendimin e njerëzve të tjerë në familjen tuaj përpara se të bëni ndonjë ndryshim në shtëpi. Përndryshe mund të shkaktoni pak kënaqësinë e tyre. Ekziston mundësia të përballeni me keqkuptime në lidhjen tuaj të dashurisë. Gaforia, të vepruarit me impulsivitet mund t'ju shkaktojnë probleme shëndetësore, stili juaj ekstravagant i jetesës mund të shkaktoj tensione në shtëpi, dhe i shmangni netët e vona. Kjo nuk është dita e duhur për të transmetuar pikpamje tuaja për romancën ose jetën tuaj të dashurisë. Puna juaj e palodhur ndërkaq do të sjellë rezultate. Luani, do të keni një diskutim për çështjet e parave me bashkëshortin ose bashkëshorten tuaj. Fjalë të ashpra të një figure atërore mund t'ju shqetësojnë. Duhet të ruani gjak ftohtësinë dhe t'i vendosni gjërat në vijën e duhur. Virgjëresha, një përmirësim në financat tuaja do t'ju krijojë mundësinë të bëni blerje të rëndësishme. Sot kohën tuaj të lirë do ta shfrytëzoni për të përfunduar detyrat e paplotësuara, ndërkaq jeta juaj martësore do të jetë mbushur plot me kënaqësi sot. Peshorja, sot mund të keni shpenzime për shkak të një eventi shoqëror. Mungesa e komunikimit me dikë për të cilin kujdeseni do t'ju shqetësoj, do të shihni një anë të re të mrekullueshme të partnerit tuaj. Akrepi, një përplasje e egosh mund të çojë në një debat dhe konfrontim. Dita e duhur për të planifikuar një udhim të shkurtër në një vend me rëndësi historike. Kjo do të jetë edukative dhe argëtuese, duke siguruar një pushim shumë të nevojshëm nga rutina juaj e zakonshme. Mund të ndjeni mungesën e partnerit sot. Shigjetari, dikush në vendin tuaj të punës mund të shprehë pëlqimin ndaj jush. Mund të zbuloni se marrëdhënia juaj me dikë të afërt është e tensionuar për shkak të angazhimit në punën tuaj. Do të keni një mbrëmje romantike të mbushur me argëtim dhe plot të qeshura. Briciapi, jeta juaj e dashurisë do t'ju sjellë diçka vërtet të mrekullueshme sot. Vendosmëria juaj do të vihet në punë dhe po ashtu edhe aftësitë tuaja. Nuk përjashtohet mundësia e humbjes së një sendi të rëndësishëm gjatë ditës së sotme. Kini kujdes. Ujori, do të kaloni kohë duke kujtuar fëmijërinë. Megjithatë, kjo mund të sjellë edhe disa kujtime jo aq të këndshme. Ata që kanë bërë investime të lidhura me bastet apo bixhozin ka gjasa që të psojnë humbje sot. Peshqit, nëse kohët e fundit jeni ndjerë të frustruar, veprimet e duhura dhe një qasje pozitive sot do të sjellin një ndryshim mjaft të mirë në jetën tuaj. Përpjekjet për të kursyer para mund të ndështojnë ditën e sotme. Megjithatë, nuk duhet të shqetësoheni për këtë gjë, pasi situata ka gjasa që të përmirësohet së shpejti. Ky pra ishte edhe parashikimi i horoskopit edhe për ditën e sotme.